Frederik Reshpja, një prej lirikëve më të shquar të letrave shqipe, u përkujtua në 16 vjetorin e ndarjes nga jeta. Ai prehet në varezat katolike të Rmajt në Shkodër, aty, ndërsa vendosën buqeta me lule, miqe admirues të letërsisë së tij nuk ja kursyen edhe vargjet poetike. Frederik Reshpja ishte i lindur gjeni. Gjenit nuk linin për dit. Ironike, tragike e dhimshme është që ky njeri, jo vetëm i vorfen, jo vetëm në vetmi, por ai fal pikrisht edhe denoncusin që i ka dhanë që e ka ndrynë burg. Poezit e recitimet nga krijimtaria e tij erdhën si homazhe në këtë ditë përkujtimore të poetit të papërsëritshëm. Ishte një nga njerëzit që edhe sot metet si burr rrezatues. Faleminderit Frederik Reshpja për veprën që na le dhe dhimi për vujtjet e pamerituara që hoqe. Ai vdiq në mjerim, por me një pasoni shumë të madhe në duart e tij, me një çantë me libra. Më vjen keq vetëm për diçka, që iku prej kësaj bote pa e ditë se sa shumë e doshin shkodranët e tij. I thtaret ndeshte rrugës së malle. Kapelen hiqte si zotëri. Largoi vrik, mani surreale, si mit u shfaqej nëpër librari. I përjeshëm qoftë kujtimi yt. Frederik Reshpja është një nga poetët më të mirë të letërsisë shqipe të gjysmës së dytë të shekullit të 20. Poezit e bën të famshëm që herët sepse u përfaqësua në antologji të ndryshme e në literaturën shkollore.